Duket se një ditë mjaft e rëndësishme në lidhje me punën, në lidhje me karrierën, në lidhje me ndryshimet, sepse përgatiteni për javën që vjen dhe kërkojnë shumë gjëra, por që ka dhe surpriza. Si fundjavë që është, data 18 me dielli që takohet me Uranin në një kënd mjaft pozitiv dhe në dem, duke krijuar një kontekst të ndryshimit madh të qëndrueshmërisë, por edhe të gjërave të tjera që mund kemi gjëra të papritura. Një ditë me surpriza dhe situata të papritura. Keni vetëm kujdes në lidhje me marrëdhëniet ose fashathemet. Këtu keni pa kujdes, sepse shumë gjëra mund të fliten, ose kjo është xhelozi e sëmurë, i them unë, ose i problem që mund të ndodhi, prandaj keni kujdes në këtë drejtim, mos u nxitoni. Dhe ajo që do të kenë kujdes ndryshime që do bëhen në punë në mënyra të ndryshme, ka dojnë të demi, të shenjës të demit, luania, akrepi, ujori, të dhjetëdiqit, të tretë, ose të që kanë ascendente në këto shenja. Gjithashtu kemi mbas dite, mbas orës 14 e tutje, kemi Mërkurin që formon një katërkëndës me Marsit. Një kënd që kuptohet lehtë reagimi, impulsiviteti i gjërave, por do të jenë të vëmendshëm ata të dhjetëdiqit dytë, siç është dem luana krep, ku nga njëra anë kanë lidhje me kontakte, jeni të kujdesshëm në komunikim dhe gjërat që do të bëni, sepse drejtësia nuk ka lumej që e ka, por juve këto shenjë që thash ato me lart rreth për këto, mund të kenë një farë ndryshimi ose një farë ndikimi, por gjithsesi nuk ka vend për të shqetësuar, por nga njëra anë mund të keni edhe momentin e duhur mbi çështjet e karrierës ose të punës suaj. Gjithsesi, kjo është mundësia, është një moment shumë i mirë në aspektin ekonomik financiar dhe në vazhdimsi. Në çështje shpirtërore ose në gjëra që mund keni ose bashkim familjar ose gjëra të kësaj natyre, është në të mirën tuaj ku çështjet që keni lënë pezu, kjo fundjavë do t'ju ndihmojnë në problemet që keni pasur ose ndarjet që keni pasur.